Sulmi në Niskun, një shtetas nga Tunizia, shtypi me një automjet të tonazhit të rënd, 84 persona dhe plagosi qindra të tjerë, është marrë përsipër nga organizata terroriste e Shtetit Islamik të Sirisë dhe Irakut. Sipas një agjencie të lajmeve pranisis, thuhet se Mohamed Bouhlel ishte ndjekës i ideologjisë së tyre radikale, ndonse një prirje të tillë nuk ishte pikasur nga shërbimet inteligjente franceze. Në kuadrë të hetimeve të fokusuara në pistën e terrorizmit, specialet në Francë kanë arrestuar të paktën 5 persona të cilat besohet se kanë ndihmuar tunizianin të kryej masakrën në Nice. Mes ndaluarve është dhe bashorte e Bouhlel. Më herët presidenti i vendit François Hollande deklaroi zgjatjen me 3 muaj të tjerë të gjendjes së jashtëzakonshme dhe mblodhi Këshillin e Sigurisë Kombëtare për diskutuar masat e tjera në luftën ndaj terrorizmit. Ndërkohë hënën është planifikuar dhe një takim e shtradhe i ministrave të jashtëm që do diskutojnë në lidhje me këtë çështje.